Përshëndetje. Blerina Bala do të jetë kryetare e komanduar e Bashkisë Simar derisa presidenti i Republikës të dekretojë zgjedhje të reja të pjesshme nëse do të ketë tilla. Por sot Simar, personazhi ditës ishte prefeti i ri i Qarkut, Vangjel Tavo, i cili nga Ilir Beta tashmë është tek Edi Rama, mes Tiranës dhe Athinës, por sot me krye fjalë Himarën dhe komunitetin minoritar grek. Zotë Tavo, faleminderit për kohën tuaj sot në ABC News. Së pari, hera e fundit që kemi folur bashkë ose hera e fundit që ju keni qenë në publik, ka qenë koha kur ju ishit angazhuar për Ilir Metës. Dhe së fundmi ju u emëruat si prefeti i Qarkut Vlorës me firmën e Edi Ramës. A mund na shpjegoni si ndodhi ky kalim nga një lider tek tjetri? Ju saktoj pak komendin tuaj pak më përpara. Isha tek Edi Rama, kalova te Ilir Meta, po kthehem në shtëpinë time. Kështu që besoj kjo është përgjigje. Si u kthyet në shtëpi? Jam dhe ndihem si në shtëpinë time. Si u kthyet në shtëpi? Si ndodhi që u kthyet në shtëpi? Në një moment njeriu gjen dhe rrugën dhe kthehet, se është një problem i madh. Juftoi zoti i shtëpisë? Kujtesa ime është patologjike, kështu që juftoi zoti i shtëpisë, da lidhe kjo posaçërisht me situatën Himar? Nuk besoj se ka kuptim të diskutojmë kush ftoi njërin apo tjetrin. E rëndësishme është që un jam në prefekturën e Vlorës, e pranova këtë detyrë për të ritheksoj, për të shërbyer njerëzve, për të zgjidhur problemet e shëndetësisë. Po pse në Vlorë? Ju gjithë jetën tuaj keni dedikuar gjirokastrës, qarkut tuaj të origjinës. Pse pikërisht në qarkun e Vlorës? Politikani, aq më tepër një politikan si puna ime me përvojë 28 vjeçare, ndonjëherë edhe nuk zgjedh. Pavarësisht se unë gjithmonë me kënaqësi kisha zgjedhur qarkun tim dhe besoj ju e dini që jam i vetmi deputet në kuvendin e Shqipërisë që nuk kam ndryshuar asnjëherë zonë elektorale, zonë zgjedhore. Erdha në Vlorë me shumë gjashmëri që ky komunitet, pra kjo bashkësi e qarkut të Vlorës ka me qarkun e Gjirokastrës dhe nuk përbën për mua asnjë ndryshim dhe padyshim asnjë vështirësi. A ishte çështje beleri arsye pse ju zgjodhët një zjarr fikës mes Athinës dhe Tiranës? Kjo është çështje interpretimesh mediatike dhe çështje interpretimesh edhe politike, cilat janë përpjekur me çdo kusht që ta në një farë mënyrë ta sfumonin gjithë këtë proces të sotshëm dhe për të lënë akoma Himarën në gjendjen që Himara ka qenë kohët e fundit, pa qeverisje, ditët e fundit, pa qeverisje. Himara duhet qeverisët. Vlora ka disa bashkinë në prefekturën tuaj. A keni ju marrë për si për ndonjë detyrë specifike? A keni ju në një mision specifik për bashkinë Himar? Se të ju një minoritar grek dhe këtu minoriteti grek ka një rol të konsideruar shumë diferencuar nga bashkinë e tjera të qarkut Vlorë. Pa dyshim që unë kam marrë detyrë jo nga ndonjëri tjetër, nga vetja ime, e kam për detyrë dhe detyrim ligjor që të shërbej njerëzve. Këtë kam bërë historikisht si politikan, nuk e bëj sot. Pra, në 20 kusur vite në politik, unë njihem si personi që u shërbej njerëzve dhe zgjidh problemet e njerëzve. Për këtë jam dhe në Vlorë për aq kohë sa ata do të kenë nevojën e ardhjes dhe të takimit me prefektin dhe të zgjidhjes problemeve të tyre. Jo thjesht, problemet nuk janë thjesht individuale të komunitetit grek në bashkinë e Vlorës, probleme kanë dhe komunitetet e tjera dhe nuk i diferencoj si prefekti i qarkut Vlorës problemet që ka Vlora si qytet po e zëm me Himarën, apo Konispoli me Finikin, apo Saranda me Delvinën. Pra për mua janë pjesë e prefekturës qarkut Vlorës dhe unë jam aty për të shërbyer njerëzve pa dallim. Pa dallim jo thjesht etnik, që jo se kam bërë asnjëherë, as krajnor, as dhe politik. A keni ju aktualisht kontakte me qeverinë zyrtare greke? Në kontaktet s'më kanë munguar asnjëherë. I kam pasur historikisht. A jeni ju një negociator mes dy qeverive tona që kanë patur një nivel të vështirë komunikimi? Nuk besoj se qeveritë greke dhe shqiptare kanë nevojë për ndonjë negociator. Jam i bindur që çdo ke kuptim, çdo problem zgjidhet dhe vullneti i mirë ekziston. Jam i bindur që
është shumë e rëndësishme që marrëdhëniet midis dy vendeve tona fqinje, midis jo vetëm aq, midis dy popujve që historikisht kanë qenë të shkëlqyera, midis dy vendeve ku në të cilën jetojnë nga njëra anë komunitet jo pak shumë i madh bile shqiptar dhe nga ana tjetër jeton një komunitet minoritet grek. Kështu që nuk besoj se ka nevojë për të zgjidhur mosmarrveshjet shumë të vogla në krahasim me ato që na bashkojnë, se duhet pra ka nevojë për një negociator. Megjithatë duhet të theksojmë që sot në mbledhjen e Këshillit Bashkiak nga një pjesë e minoritetit grek e theksoi një pjesë dukshëm mbështetës Fredit Belerit, ju nuk u mirëpritet. Si e shpjegoni që një figurë e si e juaj që është po themi e nderuar me socialistët, e nderuar mes komunitetit grek dhe minoritarëve në përgjithësi, këtu sot gjetet një pjesë caktuar që nuk ishte aq miqësor me ju? Është normale, kuptohet. Unë nuk erdha këtu për t'i shërbyer vetëm një pjesë e komunitetit, erdha këtu për t'i shërbyer gjithë komunitetit të qarkut të Vlorës, apo të Himarës, nëse doni ju, si pjesë e qarkut të Vlorës, si prefekt. Pra, është normale që derisa edhe të më njohin, derisa të fillojnë edhe bashkëpunimin me prefektin e ri, të kenë edhe mos marrveshje, edhe mos prani, por të jeni të bindur politikisht, të jeni të bindur, padyshim, që nuk kemi pse fshihemi mbrapa këtij gishti, sepse nuk fshihemi dot, që janë të motivuar, ajo dihet. Është një çështje tjetër pastaj, pse nisëm, pse vazhdojnë e ku diun. Është shumë e rëndësishme t'ju them se dhe do të jeni të bindur, do jemi përsëri këtu, po ata që sot ishin në atë sallë që kundërshtuan zhvillimin e mbledhjes në praninë e disa autoriteteve, unë kam për detyrë të jem dhe pjesë e mbledhjes së këshillave bashkiake dhe nuk më detyron njerëj të marr apo të mos marr pjesë, por nga ana tjetër nuk më detyron njerëj që të pengon kush. Dhe nuk më pengon njerëj që të marr pjesë. Kështu që unë sot isha përfaqësues atje si prefekt i qarkut të Vlorës, pjesë e cilit është dhe bashkia e Himarës. Ky është emisioni im për të vajtur, për të ndjekur nga afër gjithë zhvillimet e mbledhjes. Asgjë më shumë, ju e pat që nuk kam folur. Kisha dhe svajta për të folur. Ashtu sikur se edhe ata ishin sot pjesë, që është normale, dhe nuk ishin vetëm i Mariota aty, por ai kishte ca të tjerë nëse i vutre. Megjithatë, zot Tavo, çfarë mendon Vangel Tavo për 12 vite të saj qeverisë të Himarës nga socialistët, sidomos për çështjen e menaxhimit pronave, që është një shqetësim për minoritetin grek, në tërësi, por në tërësi për gjithë pronarët që kanë apo pretendojnë që kanë pronë në Himarë. Mendoj se për arsye jo vetëm 12 vjeçare, por 30 e ca vjeçare të ndryshimit të sistemit politik në Shqipëri, çështja e pronave në shumë komunitete, shumë bashki nuk është zgjidhur akoma. Në Himar padyshim është problematik edhe më e theksuar. Dhe kjo është arsyeja pse unë në prefekturën e Vlorës, një nga çështjet të cilat do përpiqem në maksimumin e mundësive të mia që të trajtoj dhe të jap drejtim dhe zgjidhje për të shërbyer qytetarëve është edhe çështja e trajtimit të pronave nga Agjencia Shtetërore e Katastrës në bashkëpunim me pushtetin vendor, sepse është pushteti vendor që do të merret edhe me këtë punë. Dhe nga ana tjetër, ndoshta është shpejt për ta thënë, unë jam përpjekur shumë në dropull për të dhënë një zgjidhje në një bashki që dhe ajo ka pas problemet e veta, pra problemet e akumuluara 34 vjeçare. Dhe që pothuajse janë vënë, për të mos thënë janë zgjidhur të gjitha jo, por janë vënë në rrugë të zgjidhjes. Në bashkinë e Dropullit sot ka zyrë katastrale hipotekore, kështu që qytetarët s'kan arsye pse të sorollaten zyrave dhe burokracitë të përballojnë burokracitë e administratës. Administrata do të jetë në një zyrë sikurse në bashkinë e Dropullit, pra e ritheksova, që të merret me problemet dhe shqetësimet e qytetarëve në lidhje me çështjen që ju sapo thatë, me çështjen e pronave. Zoti Tavo, më shuani një kurioze të fundit nëse mundeni. A shi, po e kam një kurioze. A shihni veten kandidat për kryetar bashkie në zgjedhje të pjesshme, nëse do të ketë tilla? Shoh veten atje ku komuniteti ka nevojë që të shërbejë. Pra nuk e përjashtoni. Nuk e shoh veten sikurse nuk e shihja veten prefekti i qarkut të Vlorës, ja ku jam në prefekturën e Vlorës për t'i shërbyer qarkut, dhe jam, do me thënë, atje ku njerëzit do të kenë probleme, nga cili do pozicion, pra nuk është se e pranoj apo e kundërshtoj, dhe nga pozicioni prefektit ku jam, erdha në Himar, do angazhohem në Himar, ashtu sikurse do angazhohem dhe në Selenic, apo në Delvin, apo në Konispol, apo në Finik, në Saran, Delvin, si e ritheksova Delvinën,
për të zgjidhur, për të marrë me probleme dhe për të zgjidhur ato. Ky është, si thua, misioni im historik, jo i sotshëm. Edhe atje ku kam qenë me këtë punë jam marrë. Ju falenderoj shumë. Edhe unë. Ishte kënaqësi. Faleminderit, ishte Zoti Tavo, Preveti I Ri I Qarkut të Vlorës. Duhet të theksoj që zonja Bala u zgjodh apo u caktua në kryet bashkisë I marr përkohësisht duke marr vota apo duke marr pjesë në proces edhe këshilltar të koalicionit opozitar. Një këshilltar I koalicionit Bashkëfitojmë deputet I Partisë Demokratike, deputet këshilltar I Partisë Demokratike, një këshilltar I koalicionit që përfaqëson listën e Partisë së Lirisë dhe po ashtu edhe këshilltari që vinte nga PD zyrtare e firmosur me Luzim Basha. Faleminderit. Më fal ndjes, pra siç edhe ju e that, njerëzit po fillojnë ta kuptojnë. Nuk mund të mbahen më peng e interesave të vogla. Njerëzit, ashtu sikurse sot këshilltarët pa ndikimin e askujt, erdhën, votuan sepse e kuptojnë që nuk mund ta mbajnë më I marrën në stagnacion. Opozitarët thonë që Rusfa kushtet e mori data brenda. Dhe disi është puna, opozitarët normalisht edhe unë po të isha opozitar do akuzoja. Tani nuk mungojnë. Tjetër gjë akuzat politike, tjetër gjë realiteti. Nuk duhet të ngatrojmë politikën me problemet reale që I ka. Sikurse ai që është opozitar, sikurse ai po flasim për imarën, përse janë pajisur me certifikata, thonë ju të gjithë që ishin që me PS-n gjithë këto vite, për shembull, jo, e kanë të njëjtin problem. Prandaj dhe problemet nuk duhen trajtuar në rrugë politike, por në rrugë administrative duke pasur vullnetin maksimal të gjithë administratës shtetërore dhe duke qenë edhe unë në këtë pozicion që jam sot për t'i dhënë, për t'i futur në rrugën e zgjidhjes dhe për t'i zgjidhur. Faleminderit shumë dhe punë të mbarë. Edhe unë ju falenderoj. Jam I bindur që edhe komuniteti